të dashur shikues, jeni në shoqërimin e programit të pasdites. Shpresoj që po kalonin ditë mirë bashkë me neve këtu. Kemi filluar nga ora 16, pra e dini që çdo ditë nga e hëna në të premte në orën 16, për ndryshe jemi edhe live në Facebook DTV. Nëse kaloni edhe në Facebook, mund të kaloni edhe në Instagram apo follow DTV Televizion, gjithashtu mund na gjeni edhe në YouTube DTV Official. Pas të ftuarës time në studio, tani do të kalojmë në një intervist tjetër, por do të kemi lidhje direkte nga bota. Do të shkojmë në Suedi. E dim që shqiptarët kudo që janë jashtë po na bojnë krenar, por nuk kemi menduar që një shqiptar 12 vjeçar do të na bëj kaq shumë krenar, sidomos ditëve të fundit. Por për të biseduar më shumë rreth kësaj, unë në lidhje direkte kam nënën e diellit, e kam Aurora Pirokun, e cila do të na tregojë më shumë rreth diellit i cili ka kërkuar që shkolla e vet ta fusë edhe Kosovën në librat shkollor. Aurora, nëse po më dëgjon, përshëndetje. Auroren e kemi për pak, po përderisa të lidhemi me Auroren, do të shkojmë me një video shumë të lezetshme nga dielli, të cilën na ka dërguar këtu në DTV, në redaksinë e DTV-s. Atëherë po e ndjekim për çka është fjala dhe kthehemi më një herë në studio, edhe do të lidhemi me Suedin. Hello, so this is actually what happened. I just started at my new school, 6th grade, and I was with this ESL teacher with my class, and we were teaching about world maps and geography and other kinds of stuff. And we were going to have a presentation about different countries in the whole world. And I just chose Kosovo, and after that, the land wasn't on the map. So I told my teacher this is pretty discriminating because I can't do like my presentation because of my own home country didn't have it on the map. So she said she will talk to the dean or principal about getting new books for the school, and she took them away and gave me a new one and everyone a new one, but she's going to buy more. So that's basically. E po atë një video ka qëtë bukur nga një voglosh vetëm 12 vjeqar, është djeli pra i cili jeton në Suedi bashkë me prindrit, edhe që ka kërku që në librat shkollor me u futë edhe Kosova. Tash më regjia ma bën me dije që në lidhje direkte kam nënën e djelit, Aurora Piraku. Aurora, përshëndetje! Përshëndetje. Nëse po më dëgjojnë? Po, po. Mire. Fillimisht, si jeni? Si po kaloni sot? Mirë, faleminderit. Koha ka fillu të ftofet në Suedi. A po? Na jemi mirë. Mirë, a mundesh me lëshu kamerën të lutna? Kamerën, une nuk e kam këto me kamerë, se jam prej zyres dhe kemi shumë sekrete. Jam të punu për shtetë, për policinë për nëjtë. Mirë, shumë. Nuk jam e kone informume si duhet me kamerë. Okej, okej. Mirë, edhe pse përveç që djali ju i ka boj realisht në Kosovë me kërkesën e ti shumë të lezeshme, po që është marë parasysh edhe tash ka dal edhe Kosova në librat shkollor të Suedis. A mundesh më nga të regu pak ma shumë në gjarjen, pak ma vonë, ma se nuk ki mundësi me lëshu kamerën, nga të regon edhe për punën tane që punën për shtetin. Po, djali i vogë, djali, erdhë prej shkollës dhe të regoj, kam në thirë, mësusja. Edhe unë e di se gjithë mund ishka ka mirë, për asyje se është në zanë shumë i mirë, dhe murë në telefon, e caktoj kuon kur më i me bisedu, edhe të regoj mësusja si dëshirën se ka propozu djeli, në ka ardhë shumë kecë, në ka dhoni kritik, edhe librat i kanë ndru, i kanë marë treja me hartë Kosovës. Por unë si gjithë mune angazhume me punë dhe isha një takim në punë dhe drejt me thonë nuk mujta me kuptu qëpa libra kanë ndru. Edhe kur erdha të shpia e veta djelën, më thashë më tregoj diçka mësusja jote, si e kanë regullu. Po tash masi pushum, jemi masë darke, tregom ka dole. Edhe gjalli filloj me tregu se tha
unë ta e kum po, se është e pa drejt se veni jonë mus me konë libra. Edhe ta i kum propozu, se fol shumë gjuën e avancume edhe suedisht dhe anglisht. Më tregoj kënë gjuën suedisht se është i lindën këto dhe ka shumë shtirë Shqipën. Ta kum propozu se Kosova duhet me konë për libra. Edhe ta drejtoresha shkollës a e ka përësit për krejtë shkollës, është shkollë shumë e madhe dhe qyteti jo në Suedi është qyteti i katër më i madhe në Suedi. Po? Edhe drejt me ka gëzu, unë e thash u gëzova dhe bona një, se në Facebook në e tojnë a updateri, e shkruva edhe thash jam shumë e lumë tërë për djelen, se është një gjest i mirë. Edhe kam fillu media mund tirë nga Shqipëria shumë me kërku djalin. Edhe jam mundu me tregu rastin për asyje se është mje për shembull se një fëmijë i vogël reagon. Edhe po, është kjo shumë e mirë. Edhe mas Save është aprovu kërkesa e djalit në shkollë. Nuk jam shumë e sigurt, ama nuk ka shku ma shumë se 2 javë. Edhe kur ju kanë tregu më njëherë, qysh ka ndodhë? Po, kjo e ka marrë një detyrë si projekt, si proshekt, si shqitholja në Shqipë. Po. Edhe e ka fillu, e ka zgjedhë vendin e vetë, edhe i ka thonë, unë e zgjedhë vendin temë. Edhe i ka thonë, po, nuk po mëjmë i kry detyrat për asyë që kuptova djalin se nuk është Kosova. Edhe nëse nuk është Kosova në libra, atëre jo për banë një diskriminim të madhë. Edhe qështë e kuptua se këmë e fjallë tine edhe nuk desha shumë me ngarku, adin qështë ka bisedu kë, për asu se është ma shumë, une jam me politikë shumë vjetë në Suedi edhe me sigurit e shë këtë gjallë do më ngarë, do më vazhdu rrugën temë me politikë. Edhe drejt me të kalzu e pregatisha ushqimin edhe isha të fol me fëmijën tjerë në telefon edhe ju tregojsh atyne. Edhe djali, kjo djeli ma bon e ta mam, ta kjo nuk koshta. Kjo është shumë rëndësi për neve, për shokët e me, me kuptu si Kosova dhët me konë libra. Edhe mësusjat nesër të shku i kish ble 3-4 libra, vesh për klasën, si janë të kompletume me venin e Kosovës. Po, librën nëse kanë për qatë lanë se e kanë porosi, i kanë bërë shtypje treja, i këshin shtyp edhe ndokët 2 javë ditë, se kun vetë. Po, po, mirë, vesh me rëndësi, me rëndësi ka bo buj shumë të madhe dhe i ka bo në dire dhe vendit Kosovës, që realisht tashmë është edhe në librat shkollorë në Suedi Kosova, shtu që gjitha ata fëmijë dhe ata mërgjimtarë cilët i dërgojnë fëmijët në shkollët tyne, tash më kanë me pas mundësi, më krenua dhe me venin e tyre. Aurora, në fillim tha që nuk muj me të shu kamerën se jam punë edhe punajnë punë shtetit edhe i kam do punë sekret. A mund është lutë nëme da të të punë se qka punën në qka mirët Aurora? E po, unë e mirë dhe me vendime shumë trana, këtë regionin tonë, është zyrja punësimit, po është e lidhë edhe me disa detyra për krime ekonomike. Edhe është të ndalume kamerat me kom, për asyë se gjithë shka shka të rogë është janë shënime të ndishme. E që unë të falendroj shumë realisht që edhe na ke mundësu me bo biseden me juve, pavarësisht kamerave, e dim që emisioni ju në realizohet në rënë 4 live edhe normal që njerëzit i kanë edhe punë të veta edhe punojnë edhe ti të pak të një lajmërun nga vendi jëtë i punës. Nga cili vendi Kosovës jeni auror? Unë e vijë nga Drenasi, i Drenicës. Po, nga Drenasi. Djelin pra e kemi nga Drenasi. Djelin ka babën Suedez. Djelin është i lindën të në Suedi, ama unë jam që 30 vite në Suedi. Keni qenë Kosovë kohës të fundit, a jo? Unë i kom ble banesat atje, kam 2 banesat, tash jam të mdu me marrë dhe një shpi. Përshkak se u dy djemë të mdhaj më punojnë advokat, njone është ka doktoron edhe kanë kontakte me vendet botës kontakte, e vajza edhe aja e krynë magistraturën New York, u kom Miss World Kosova, rejzët autaj,
edhe do me putu më shkurt me tregu fëmia janë rrit edhe ku mba investime në Kosovë për shkak se fëmia me pas kontaktin me vend vetin. Po, po. Aurora... E të qëllime si fëmia me pas në vend vetin. Vina në Kosovë, unë e tash viteve, 3 vite të fundit ku marrë ma shumë, e mundona gjithmonë djelin me marrë mas vete. Po, atëherë Aurora unë të presë në Kosovë bashkë me djelin, edhe kome të pritë në studio, kina me bu një intervjist ma gjatë, unë të falenderoj shumë që ke gjithë ku edhe nga vendi punës je lidhë bashkë me njëve. Faleminderit edhe juve, një mbrëmje të mirë, se tash na mbrëmje kemi këtu. E unë jam aletu punu, fundit të marrë ma shumë. E mundona gjithmonë djelin me marrë ma svete. Faleminderit shumë, atëherë edhe unë mbrëmje shumë të këndshme, edhe shihemi veç për të mira. Faleminderit, gjithat të mirat. Ditën e mirë. Pra të dashur shikues, si që patë, kishim një lidhje jo të zakonshme direkte si që ne mësu me pa për mes një video intervjis, sepse Aurora, me gjithë se falenderoj shumë, e ka marrë mundin edhe u lidhë bashkë me neve nga vendi punës, kuna ka tregu pak më shumë për djelin e vogël i cili e ka bërë Kosovën, e ka fut shtetin e Kosovës në librat e shkollës suedeze. Tash do të kalojmë tek një material tjetër, do të flasim për parkun e Tokbashqës në Prishtinë. Sa ka qeni frekuentum këtë ku, edhe qka i mungon ati parku. Për më shumë detaj, ju ftoj të ndjekje materialin në vazhdim dhe kthehemi për sëri në studio. Kosova ka shumë vende të mrekullueshme për të vizituar e për të relaksuar në të njëjtën kohë. E në qytetin e Prishtinës, përveç parku të Gërmis, një park i cili po frekuentohet shumë është edhe parku i Tokbashqës, e që ndodhet jo shumë larkë qendrës së qytetit, i cili përveç bukurisë natyrore që ka, të ofron shtigje të ndryshme për të ecur e vrapuar, për të vozitur bicikletën e madje edhe për të shëtitur kafshët shtëpiake. Natyra, lisat e lartë, e ky përrua i cili vetëm të ecësh për krati e të dëgjosh ujin që rrjedh aty, të bën të qetësohesh e të largosh të gjithë stresin. Ky park është një vend familjar, e i cili përveç shëtitjes në të, mund të shfrytëzohet edhe për piknike të ndryshme. Të lumtur e shumë të kënaqur me të mirat që ofron ky park, ishin edhe qytetarët, të cilët treguan se sidomos gjatë kësaj kohe pandemie, e kanë shfrytzuar edhe më shumë, nga se ajri dhe ambienti i pastër janë ato që e karakterizonin edhe më shumë parkun e Tokbashqës. Vim, unë jetoj kështu është në Hallem, kështu që dalje, veç me shëtin. Definitivisht, sidomos në kohën e pandemisë, ja vlen. Jo, dhe shumë shpesh. Në dy herë një aftë është ta? Çka ju pëlqen më shumë? Gjelbrimi, ajri më i mirë. Normal është oksigjeni që lirohet për pemëve, është diçka shumë fenomenal kur vjen. Këto është, më thonë, krahasim me qytet me ardhë, është një pamje edhe me ushtru edhe e diell edhe, më thonë, është një fresh start për mja 20 ditës. Edhe shumë mirë, unë kisha sugjeruar çdo person bile një 20 minuta me ardhë me fresku veten, mandej me vazhdu me punët e tyre në qytet. Unë e dal, vrapoj, eci, kam edhe shkoj edhe në Gërmi, po sot pak u qova pak më vonë edhe thash, masi kom do punë dhe deri në Tokbashqë të shtu, të kryr ritualin e çdo ditë që kam. Shonë e pej veternikeve, së qitove. Ju më dalë edhe në Gërmi, pa që s'po muj me es, ta që i ku mba da vjetë, nuk po muj me es. E që qësaj dhe shëtit në pak, parkin e ka të mirë, shëtitin e ka të mirë me es, mirë ajri, mirë havaja, mirë ftoft, jo, pak zhek, po duhet me duru, s'kime që më ba. Ba më të rame, më ka lajmru diabeti, e tash po duhet gjithë qysh me dalë, më tha mjeku, tha gjithë qysh bile një urë dush me jetë. Sa shpesh
3 herë në javë me bicikletë. Çfarë ju pëlqen më shumë? Sa më thon, Kate. Mirë dhe në gjdo ditë dalë, gjdo ditë dalë, eci, gjelbrimi, ajri pastër pak me dalë dhe pëshimi me dikon që së pëshimi në qytete. Po, mu ma shumë pëlqen ajri pastër edhe ambient shumë i pastër. Ka dhe stazën e vrapimit, është mjeft e rregullume. Në tokë bashkë më pëlqen gjelbrimi, se në këtë kohë është shumë pamja e mirë, është qetësia, është ajri, gjithçka. Paraditet i shfrytëzojmë ose në tokë bashkë ose në gërmi. Po e jetë si zakonshme, e jetë si në lloj rekreacioni me familje, me fëmijë, i qesim pak tash shkaku edhe pak i pandemisë, qeshtë më herët, dalim, ecim, pushujmë, pijim diqka, hojmë në akullore, kështë spontanisht. Duke uruar që dhe kjo gjendje pandemike të kaloj sa më shpejt, ne po ju lëmë në nënshoqërimin e disa pamjeve të mrekullueshme të këti parku të veçantë në qytetin e Prishtinës. Shpresoj që po kalonin qasë të bukra bashkë me neve të dashur shikues. E po që në fillim folëm për trendet e bukurisë, diçka që na intereson edhe neve, po edhe meshkujve, që po mundohet dita ditës po avancohet. Pjesën e dytë të emisionit e patëm një lidhje direkte nga Suedia, e që një voglu shumë i vogël mosh na ka bërë krenuar gjithë dhe neve. Tash do të kalojmë edhe do të dalim pak në krye qytet, në qytetin ton të Prishtinës, qytetin e Bukur, qytetin Palum, po me njerës shumë. Aty në apret, kolegja Qëndresa, sot e ka gjithë një pytje shumë interesante, kur e dim që bëhet fjallë për pare, gjithë mona interesante, se qka kishë unë bo, qka kishë bo, dikush tjetër me qato pare, me njëherë na ja projektojmë planin e biznesit, dikujna nëse kena do pare. Po pytja Qëndresës është se qka kishim bo me 1 milion euro, ko gja shumë e madhe, po për ishujem qytetarë se qka kishim bo, nështë ta na i ditë mirë kërsat, dikush e njën, na i ditë mirë edhe pse jo, i hem pun diçka. Atër Qëndresa, lidhja është për ty. Qëndresa, nëse po më dëgjojnë? Po më do këtë i pëlqen atmosfera Qëndresës jashtë. Përshëndetje për ty Nore, për krejt shikuesit tanë shumë dashur, të cilët janë duke na ndjekur drejt për së drejti në emisionin e pasdites Dita me ne në televizionin DTV. Unë bashkë me Pimosin kemi dalë sot në këtë shtegu nëse mund të aquaj ashtu të kafet më të frekuentuara në Prishtinë e që një ndryshe edhe si kafet e vogla të Prishtinës. Me ju bu një pytje kogja interesante qytetarve tanë të cilët po i shose janë të pakt në numër, por që po provojmë me ndalë në njonin prej tyre. Atëherë unë e Pimosin po filloj me ecë, po është frizoj rase që pytjen e parë, me apo për parem gashit cilin e ka në kameraman edhe me këqyrë se qa kishë buaj me 1 milion euro. 1 milion euro? Kishë me bua shumë sen e këshumë në regullu. Qa për shambu? Okej, na po jetësim. Boftë mirë. Përshëndetje, a një lotë, jemi drejt për së drejti nga televizionit DTV. Qka kishtë të bu me 1 milion euro? Më falë, po së është pytje për shtash me që vëdhëm për një. Një përgjigje, qka kishtë të bu? Skom që asë e ambicje. Okej, ditë mirë. Sko, sko. Atëherë një po vazhdojmë. Kafet që jenë kanë dëmbushura, po që qytetarë që kanë dojnë me ecë janë të pakët. Edhe psa shumica, edhe në qovë se i shohim, hezitojnë para kamerës, nuk e di pse, por që po provojmë. Përshëndetje!
Po e shua që s'kemi qytetar. Por pare mi shkon mirë na me kalu rrugën. Ose po kthehemi të shkënej. O, qaj e pas ka kirin. Djema, përshëndetje. Kalof shumë mirë. Okej. Okay. Ne po vazhdojmë e jetë bashkë me përparimin, e cili sot u lodhë, se ka pas punë ma shumë së onë. Nështë ashtë të të arti kemi nuk për kafe ma shumë, nuk po dalin, po preferoj ma shumë e najt mrenda. Atëherë kemi që të dë që e kalu në rrugën. Si që po e shohem, veç me hina i kafe dhe me bisedu me dikën, për ndryshe, qytarët e pas këmat pak numër sët. As qika s'po shosët, që di. Atëherë po besoj që diri sa t'ecim. U largun. Të shohim, i kemi dhe që po na vinë, nina të i prit hastrat. Përshëndetje, a i lot? Jemi drejt për drejt, një pyqit shkut. Okej, okay, kalof shmir. Shkurt bre një pyqja? Okej, okay, dit mir. Atëherë, po vazhdoj me ecë. Do shta edhe orari i punës, njerës kam preferu me shku në shpe ma shumë, me pushu, pas një ditit lëtshme në shta që e kam pas. Atëherë, unë edhe Fimosi, ju kishim përshëndit prej këtu, atë sa patë mundësi, i ndalëm njerëzit, po përshuojmë se nuk ka shumë qytetarë, kështë që ju lem në shoqërimin e programeve të shumë të atë DTV-s, e ju qëndroni, mos u largoni nga DTV. Të dashur shikuesi që pat shumë pak njerëz në këtë pjesë të krye qytetit, po i morëm disa mendime se që ka kishim bo me 1 milion dolar, e falenderoj shumë qëndresën e cila në këtë moment ndodhet në ndodhet jashtë pra që na ka sjell momentet bukura nga krye qyteti i Kosovës. Këtu jënë gjitha që a kemi pregatit na për juve sot. Unë ju mirë pras prap nesër në të njëjtin orar, pra duke fillu nga ora 16, në studion e pas ditës, dita me ne, edhe ju njoftoj që mund na gjeni edhe në YouTube DTV Official, cilët për gjithë juve që jeni inkuadru vonë me emisionin e pas ditës, gjitha intervistat dhe materiale që i kemi sjell gjatë ditës sotit, ju njoftoj që mund një gjeni në DTV Official në YouTube, njëkohësisht jemi gjithmonë live në Facebook DTV. Ju falenderoj shumë për vëmendjen që keni pas gjatë këtyre minutave që i kemi pregatitur veç për ju, unë ju përshëndes dhe shihemi përsëri nesër.